struktura speciale për eliminimin e materialeve të rezikshme, EOD, e batalionit të Gjenjos, në komandën bështetës u angazhua në operacionin e heqës e njësasi e municioni, të gjetur në ambjendet e një magazinet të braktisur në lagjën do të qytetit të shkodrës, e cila i përkiste institutit të mistrit tashma i privatizuar. Alarmi për prezencën e këti municioni edhe prënari këti objekti, i cili duke pastruar ambjentet e kësaj godine, ka evidentuar sasin e municioneve luftarake. Specialistët e OD, pasi evidentuan prezencën e municioneve luftarake, konstatuan se bëhen fjalë për 4 predha GHLKT granat helse e letë kundër tankë, si dhe një granatë dore më simse. Për shka këtë lojtë të tyre, municionet e gjetura në magazin, dyshojt të jenë marrë nga depot e forcave të armatosura në vitin 1997. Ekspertet e kompanisë EOD morën masë për sigurimin e vendit dhe në përmjet automjeteve speciale bënd të mundur transportimin e predave dhe magazinimin e tyre në depot ushtarake të batalionit të gjenjës.